Tonja dhe Zotrin, për shëndetje, po njoj me fleshin informativ në Zjarr Televizion. Presidenti I Komisionit Europian ka reaguar lidhur me referendumin e së dielës për votën jo të Greqisë, duke theksuar se Kryeministri Tsipras duhet të shpjegoj votën jo të qytetarëve sot në samitin e Eurozonës. Janker thekson se respekton votën e popullit grek në referendum dhe mbështet qëndrimin e Greqisë në Eurozonë, duke bërë kështu thirrje për negociata të vazhdueshme. Ndërkohë, pritet të mbahet sot tani takimi I nivelit të lartë të samitit e Eurozonës për diskutimet me Greqinë. Presidenti I Republikës së Shqipërisë, Zoti Bujar Nishani, ka zhvilluar sot një takim pune me guvernatorin e Bankës së Shqipërisë, Gent Seiko, lidhur me situatën bankare dhe krizën financiare pas referendumit në Greqi. Zyra shtypi të presidencës njofton se gjatë këtij takimi, kreu I shtetit ka kërkuar nga guvernatori Seiko të informojë imtësisht rreth rreziqeve të mundshme ndaj samitit ton bankar dhe se cili mund të jetë impakti mbi ekonominë shqiptare në përgjithësi. Kryeministri Shqiptar Edi Rama ka deklaruar ditën e sotme se qeveria do të mbështes pas një rezervë të gjitha bashkitë e vendit. Gjatë takimit të zhvilluar në Kryeministri dhe me të zgjedhurit vendor, ku kryesisht mungonin kryet bashkiakët e djathtë, Kryeministri Rama shprehu keqardhjen për këtë mungesë që sipas tij është një dëm I drejtë për drejtë për punën e tyre dhe shërbimin që ata kanë ndaj komunitetit. Kreu I Partisë Demokratike Lulzim Basha është takuar dje me 15 kandidatët fitues të Aleancës Popullore për Punë dhe Dinjitet në zgjedhjet lokale të 21 qershorit. Gjatë fjalës së tij, ai ka përgëzuar kandidatët duke theksuar se fitoret kanë ardhur në një gardh të pabarabartë, pasi sipas tij procesi ka qenë manipuluar. Blerja votave dhe angazhimi kriminal s'mposhti demokracinë, ka thënë Basha. Dhoma zgjedhore prezantoi të martën në raportin përfundimtar për zgjedhjet lokale të 21 qershorit, në të cilën kanë nënvizuar se kandidatët për kryebashkiak kanë bërë premtime pa pasur projekte konkrete dhe ka shtuar gjithashtu se është shqetësues fakti që nuk ka parti transparencë të financave të partive për fushatën elektorale. Lufti Dervishi, antar I dhomës, tha se kandidatët bën premtime pa projekte konkrete. Policia e Durrësit në bashkëpunim me policinë e kryeqytetit ka arrestuar mëngjesin e sotëm 6 dyshuarit të shpallur në kërkim nga gjykata e Ferences për prodhim dhe trafikim të lëndëve narkotike. Në bazë të urdhrit të arrestit, I cili është lëshuar edhe nga gjykata e Ferences më datë 23 mars 2015, shtetasit e ndaluar janë të gjithë banues në Durrës dhe vijojnë nga mosha 24 deri në moshën 52 vjeçare. Organizata ndërkombëtare e drejtave të njeriut të ka vënë në pakë shtrajtimin e refugjatëve e migruesve në Ballkan dhe kritikon gjithashtu politikat e strehimit të Bashkimit Evropian. Mira refugjat, strehim kërkues dhe migrues, përfshirë fëmijë të cilët po marrin në rrugën e rrezikshme nëpër Ballkan, po psojnë dhunë dhe grabitje nga autoritetet dhe bandat kriminale dhe janë braktisur turpshëm nga sistemi I dështuar I strehimit të migrimit të Bashkimit Evropian. Mosmarrveshja në lidhje me sanksionet e Kombeve të Bashkuara ndaj programit të raketave balistike të Iranit, si dhe embargoja me gjere armëve kanë qenë edhe çështet kryesore të diskutuara në zyrën e bisedimeve për një marrveshje bërthamore mes Teheranit dhe 6 superfuqive të botës, këtë të hënë ditës së parafundit nga limiti që kanë vendosur vetë ata. Të nderuar shikues, tu kemi përfunduar këtë edicion informativ Lajme. Ju falenderojmë për vëmendjen, bashkë mirëpafshim.